Mirë, po si ndikon kjo tek Mirë, pakicat po, qoftë se shqiptare pakaj dhe nuk ka kroate? mua. Po Do të cekim dhe kanë, qoftë se dhe principet janë, cilat janë të pranueshme për ne, janë të pranueshme për pakicat, e janë të pranueshme edhe për të tjerët, unë nuk shoh diçka të keqe që të mos ketë qeveri stabile ku do të kyçen në fund mënyrë të pakicat. Pra ne smundemi në bazë të emrave, në bazë të kaluarës politike, të subjektit politik, e cila ndoshta edhe ka bërë një ilustrim të mbrëmshëm, e cila pranon që të ketë ndryshime në raport me çështjet fundamentale për ne, sikurse është integrimi, sikurse janë integrimet e Malit të Zi, sikurse janë raportet me NATO, sikurse janë raportet me Shqipërinë dhe Kosovën. Atëherë nuk shoh se pse nuk do të kishte mundësi që të hapen dyert dhe të ulim në tavolinë pra me të gjithë, me të gjithë këta të cilët sot faji që është ka i fton në tryës. Dhe të them të drejtën, fakti se ftohen në tryës si të barabartë, do më thonë, a është një rastësi që i shkon në favor në shtas pajisit, shkon në favor të atyre që kemi lezuar të në medje, se bën presion Beogradi, por si do që tjetë, Partia Bosnjake u ka leftuar punën që ata t'i ulin në tryës.